Në ditën e dytë të samitit të diasporës nga Lezhë, presidenti Ilir Meta ka bërë thirrje që palët politike të ngrihen mbi interesat afatshkurtra për hir të rrugës europiane të Shqipërisë dhe vendimit për negociatat në qershor. Meta u shpreh, duhet të jemi pak më të dashur me njëri tjetrin dhe ta gjykojmë më pak, pasi vetëm të bashkuar mund të ecim përpara. Skënderbeu do të mbetet për gjithmonë shqiptari më i gjallë ndër të gjallët, ka thënë me të drejtë Fanoli. Uroj dhe shpresoj dhe besoj se ky kuvend i Lezhës për mesazhin që na ka sjell nga thellësia e historisë, mesazh i cili në kohët më të vështira ka ndihmuar të gjithë shqiptarët për reflektim, na ndihmoi edhe ne gjithëve këtu për të ngritur mbi interesat afatshkurtra dhe të ngushta dhe për t'i thënë një po të fortë rrugës europiane të Shqipërisë bashkë me Maqedoninë në qershorin që po vjen. Dhe unë jam i bindur se kjo është edhe i kërkesë e gjithë përfaqësuesve tanë të dashur nga diaspora jonë, kudo nga ta kanë ardhur. Në veprimtaritë përmbyllëse të samitit dyditor të diasporës shqiptare të mbajtur para ditën e së shtunës në qytetin e Lezhës, në sheshin kryesor Gjergj Kastrioti, me rastin e 575 vjetorit të Beslidhjes së Lezhës, ishin të pranishëm personalitete të shumta nga trojet shqiptare.